Po i quen toj zë, kontradikta, trajner, president, apo drejtor teknik, janë bashkutare. Basi, ka një fenomen që diqëm, do më thonë, jo vetëm tek ne, po edhe në përbot, në për Europë, që kur marri një trajner, supozojmë të sukseshëm, po e marë, ata mendojnë që aji trajner i sukseshëm, kur vjen, do të ketë të garantuar suksesin. Por mos harrojmë se atje ku aji ka pas suksesin, ka pas dhe një sër faktorësh plus. Partizani sot ishte një ekip që der momentin e fundit, deri para një javë a 10 ditë që fillon dhe kampionati, mori lojtar që si kishte në numër. Po, lepoj levizit në fund Partizani, që vërtet. Gjithë ta duan një farkohet deri sa të koordinohen me njëri tjetrin, marri mentalitet në trajnerit. Që që mendoj që është shumë shpet të klasifikosh trajnerit. Se do dhe një farë kohë, mendoj që Partizani, si shta redi, ato dy gole që i psoj aksidentalisht, dhe po ta marrësh Partizani në tërsi, duhet marrësh faktorët, prodhon loj, po, dhe në këto momente, mendoj që është në bime satarët. Ka anën fizike, po sigurisht, të shi, ato defekte që ishin gati autogolja, të shi ato do korrigjohen. Të prendre, di kush lutë prendre? Prendre. Dina Farzoni. E kanë qënë Elbasan. Nuk është Partizani Dinamo, duket. Nuk e disi është Tirana Dinamo. Dinamo, dhe pritej në fakt që të luaj në Erobenje. Dinamo Partizani, dhe pritej që do të luaj në Erobenje. Dinamo Partizani. Do ishe ndeshe e pare Dinamo që do ishe në krujë qytetë. Jo, kishim para një dy javë është të ushë i Balgjini. Unë i pyte këshu fare inocente i bëmë për arbitrat e kohës, se morën shka nga kjo, dhe hapemi debat madhë për këtë Arsenogjën. Ajta rëgullojnë politikën, se Arsenin Andika Amerika. Ka një javë që s'pëshën gazetat, më nështë? Si? Ka një javë që s'pëshën? A të unë kanë ato, dhe me qatë del këtu të shkrujnë gazetat, më së shqetëso. Ajta hapemi qikë bashkë dhe këtë, kjo Arsenogja, qatë tipi? Të shti, nuk mundet të flasë për tipin Arsenin, por unë Arsenin e vlerësoj, se ishe një arbitër. Për kohën, ndër arbitrat... E shu që e vlerësoj, në e dipë se pati si keqë përtima, se u hapi debat. Për arbitrat në elit, po më sarrojmë që, të shi, në ratë se i këthemi kohës mrapa, ka, si shka kjo kohë të shti, që sot ka... Para buge, mas buge? Ajo kohë ki ishte problemet e tjera. Për shumë, në ratë se do t'ju të regoj një në rastet, ka qenë baba i bujar për ndjesë është, nuk është ma, Ramiz Prejgja. Ramiz Prejgja, arbitër i malë. Edhe a ishte një arbitër që me reputacion. Mi për kishte një ves, a një frik, a mund të qënë i si doni. E barazim. E nëzirët e lojën barazim. Dhe mate hajt bugur, lutë Dinamo për shumë me Partizanin, apo Tirana me Partizanin, këto deshe derbi, e mate lojën mes fushet. Sa shkote topi këmë për tjerë janë dhe, Ramizi, Malla për Bujari, kush ka qenë arbitrë me i mirë? Bujari... Absolutut, me shkëputin ka kohë. Bujari ishte prerje e korave moderne. Prerje tjetër. Ramizi ishte... Njëmë një polemik dhe ditë lutëm, se kam qenë kur ndjekin media. Njëmë një polemik me një arbitrë tjetër, këta që eksikëron. Po, ka qenë dhe arbitrat trima, ka qenë një dursak. Me të myshku dhe ajo është por për ndjes. Ishte arbitër trim. Do me thonë, hytë të kë arbitrat që i bënd të balë atyre tërmeteve, 7-8 balë që vinin herë majtën sërë djatët, se ishin bashkutarë dhe ato, telefonane. Dijo, këzimo, s'ma ke dhëna të 7-ën e bukur, se du një 7 bukur, se është momenti i ju dhe kredit. 7-ën më bukur, e kemi përmëndur me Farukun Rukës, i lirë për Naskon.